fusi bam vetë. Te gjyko publiku, mos ki marak, edhe njerëzit që ofenduar me këtë fjalë. Shumë mirë. Mos ki marak. Antikapate jeti që e pranon se mos ki marak. Ti ai, u thash kot, janë antikapate vërtetë? Mos ki marak. Ai janë antikapate vërtetë? Ka kush do të gjykoj? Po ti je budallat shko drejt. Po ti je budallat, ç'është do vënjata? Orre! Orre! Shpresoj të merren masa për këtë fjalë që ke bërë. Faleminderit. Shpresoj të merren masa. Oh, presioni. Presioni psikologjik. Presioni psikologjik. Po kuja? Seriozisht e ke? Ka ofendu mua edhe njerëzit që kanë këto probleme. Po vi. Viktimizohet tani njerëzit kanë probleme. Kamera lutem se po viktimizohet. Orre! E vëmë më jaku këtë kamerë. Më shau kiçe ato. Kiçe, e ke ka problemin vetëm ulu. Rinesa nuk ofendosh kur thot jetra handikapate? Më falë? Po ti si kur ti ke një vllah me probleme në shpi? Po flet me ty, nuk ndihesh me tjetrën që ajo tjetrës. Po flet me ty, as po flet me numrin e shumë, po. Oh, ja. Po flet me tek person. Është një fjalë shumë. Se je mos. O Klevis. Jo vetëm na fshati 9-ti, mos, jo vetëm na fshati 9-ti. Jo se na fshati 9-ti. Fjalë shumë rond. Jo vetëm na fshati 9-ti. Prekë njerëz. Jo vetëm na fshati 9-ti. Ti vetëm shet pikët vetëm 50 euro. Ke problem ti për 10 euro? Prekë njerëzit, po ka probleme. Ja, e po mos dila aty pas aty tuaj, mela babu. Edhe për 1 euro. Se ti ai fëmijëve të mirë për. Se ke ngrënë ke pirrë ke. Kush jeni ju aty maju me bukë? Po ti kush jeti? Me lekë ti apo jo? Mos je bebi dobën ti, të mbaj mjetin kështu gjithë. Ke shans. Po s'ka, po i jam. Ke shans kjo femër mu zorte gruka. Sot e kuptu be çajin ato. Po Leli, se ti ka. Kjo femër mua më vjen zorte gruka. Se ti ka drejt në vetëm, pse bënon në bëj çan det. Ka drejt në vetë. Më shmonë me e kështu qatë roba të uja. Zorë të grupë. A i heke une. Por na? Roba që i ki poshtë. Se në të mija të bëvë janë. Ku janë? Mires. I ka, ja, ja, janë ko normal, zdi të këna janë. I ka në hekve që i ka në poshtë. Se në të mija që ta ku, asë një nuk është e jam e më patë. Rine, o zoti ma. Ja jeta kort mi mi hesh ato po dole. Një sekond më se fol vet. Po fol vet ajo. Me demek do të mbushim mendjen. Je na të fol për ekstra, apo den. Një sekond. Si çu shamaron sigorën, me dal me dal ti, me dal ti e dyta. Me dal. Jo nuk e ke ngju pitjen tim. E mor zoti ma. Pa ke ngju pitjen tim se çam do të thonun. Si mund të përgjigjesh pa ditë se çam do të pyet? Apo futja bjerit i bjem. Ngjoje pyetjen dhe këtë përgjigje. A je dakord ti po dole një nga preferuarët mi hesh 30 euro mi avan tyne? Po, ha. Në një ku je dakord, ha? Unë jam tupi ekstra cigore, jo vetëm për këtë, po. Je tupi ekstra cigore. Mirë, e pora po unë sorry nes, më ngjom me vëmendje. Unë kuptoj se cigaren e ke fiksim. Jam të fol. Po do të lekë sa ja. Jam të fol. Se je ti kati nuk do jetë ke 10 euro. Jam të fol. Lekë ti nuk do të jetë ke 10 euro. Ky smer sa ne ekstra, ky kodë nuk më pagu hiç. E pora po unë. Jo, kjo ka pjesën e vetë. Jo, s'ka morë kjo ekstra heq, edhe pse ka pjesën e halepjeve. Ta gabim ka pjesën e vetë kjo. E vërtit, që s'ke morë shumë ekstra. Gjithë, edhe këto mërë, bavarësisht se isha bajnë loj. Po. Gjithë ta kam pas me njën këtë i metë mi mu, e një anën tjetër. Nuk të shkojnë kjo rëllë Rinejës, sepse të lekë që të fitoj, dohoni pjesë, të rella, është fiksimi jotë, është vesi jotë, si që kene gjithë të kene ka i vetë. Po fami, po se duhet të bërë... Një minutë, ma rëta marrëj moha bërë... Nuk duhet të bësh një të mirë, po t'ja ku të shumë një ero, po... Po t'ashtë se shote këse në porë... Po jo ku një një ero, po se edhe mua se dje ke qarë në emision, po për mua e dy gjithë Shqipëria... Ta marrëj më moha bërë... Kush më dimoj, më dohë move tia, po më dimoj ja, po më dimoj ky... A më dimoj kjo, po më dimoj kjo... Gjesa i me më kanë dimuar, po... Ata marrëj Po e t'ja përni me temë vlosë, se të më nalti me nime mu. Po lepë ata ja përni me temë, të shqipër me në jonë. Jo që ke ere 4 që t'i gjohë me ere 5 ja përmëndë. Ta me në jonë. E shtur. Ajo nuk është kushtë. E ke dhënë mos e përmëndë, vla. O e nuk është kushtë me në dhënë lek ajo ne. Ajo t'i shuhe ke shpija vetë. Lek t'i shuhe ke shpija vetë. Lek t'i shuhe ke shpija vetë ajo. Lek t'i shuhe ke shpija vetë ajo. Unë jam për 2 euro. Maro, dakord. Ti je fatmir kjo është ajo. Unë jam për 2 euro. Dakord, sa kam për turpe pranoj. Ato lekë që fiton Rinesh, nuk janë kushte, m'jau dhan banorë për me bletë dohan. Po mush me mirë me po mush. Ti do ti marrësh lekë që shërsh ke familja jote për mendimin tim. A ka të drejtë atë mendimin e vetë? Në cigore. Jo, më jo, do të mëro sikur mos shefi ty në gjithë. Se s'ja më na lëndë të mora ekstra. Tu nuk trajtohet për 10 euro. Ktu trajtohet që çdo njeri nga ne të mësoj edukimin e ekonomisë shtëpisë. Jo 10 euro. Su një shkel me kam edhe 100 euro. Jo, pse? Shkel me këndi? Po. Po ti, si shkel me këndi? Ti s'ti e 10 euro. Ju bini me këndi juja brate. Regullat. Regullore. Dini që ashtë. Po. Do jetojmë me budgetin që ra japin. Pik. Pse do shtojmë lenga gjepi onë mërti? Sa fordi me
Se të shtojmë legë mërti.